Rina, mirë se po të gjohemi edhe këtë ditë. Atëherë po ju flasim nga tregu këtu në Prishtinë, që gjithmonë e kemi të hapur pra në sheshin e Prishtinës. Jemi së bashku me Osman Kryezeun, i cili do ta tregoj pak a shumë se cilat janë ato pemë dhe perimet që po kërkohen më shumë në këtë sezon të vjeshtës. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë që jeni me ne. Mirëmëngjesi. Faleminderit. Fillimisht, a më tregon sa dini në treg çdo të martë apo se keni kështu planin? Po ne kemi, domethënë, tregin 3 herë në javë. E kemë të martën këtë në sheshin Zerë Pajaziti, e kemë të markurën në sheshin Bilkirin tënë, edhe në tajtën e kemë sheshin të Ademja Sharja për komunët vjetër. Po, ajo që kam rëndë sy me njëherë, kënë ato kështënjat atje, se tash po e dim që kërët po i kërkojnë, po i blenë, edhe po i hajnë, a mundi me në tregu sa janë kështënjat që ju veti i keni në tokat e ju, ja po i merën diku? Atë janë deçanit, se na i kemë të dësane që i kemë sejrat e kështë, po dhe dohet përmerë kur na i afrojnë dhe produkte pak mi avni mua tyne, i marrën për tyne dhe gjyshtoja si vjetë që shkom informata është pak ma pak o, shko ku i klimet që kom, e kështu që janë shumë të mira, në venit janë. Po, ashtu ju kanë informu, do të thotë, edhe i zotria për të deqanit, po pse, si është klima këtë vetë? Nuk përdi, edhe ja, përdi, nështë ajo kanë fillimin një herë lakështi shumë, ta një kanë fatësia ma dhe qështu. Po sa po ka interes për qëtëtarve që me ble? Interes është shumë i malë, se kur i prëvojnë këtu janë kualitet, dhe më dhe nuk janë sukur të atë tim pur dhe që i rinë ashtu, kur i prëvojnë të një shumë të mira, me nëzë spresë me ardhjo që i blejnë atë qështë. Apo ju duke në shtrejta jo, apo ankohen? Shmimet, po dhe sene janë ashtë pak si vjetë ma shtrejt, po dhe nuk janë, kështu që jo, mirë janë. Ta është spanat që nga ka dalë, dhe më dhe në shmimi maj lirë, su konë spanat që konë shmimi shtrejt ma herë, ta është maj lirë. E ashtë të sezona që është është, ka një herë është maj kopërë dhe pak maj lirë, ka një herë ka pak është maj ngritë të shmimi. Po cilat janë ato pemët ose perime tjera që i kemi kështu tipike të vjeshtës? Po ta janë këta spejta, dhe më dhe që janë këtu... Ta spejtat e kuqë? Po, spejtat e kuqë janë, e kështu ka pak të mbaru, ta është brëklin, kana fillu me brëkli, kem lule lakën pak, trongin e kem përfëndim, edhe kështu domati është ka përfëndimi, e ta është fillojnë pak me pëme, kështu, me mura. Po kungujt? Po kungi kem, ta është me sasi pak ma shumë, kungi kërkujt, ta është pak ma shumë ke kungi misirit, e që është ta shtim për mbyllë ka dalë. Po, cilat janë ato pemët ose perime që i keni vetë që i punoni në tokat e ju? Aja, cilat janë ato që i bleni? Sirit e kemë specin, dhe më thonë, këtu domatët, trongën, karrotën, kitësusin e domatës, e kemë brëklin, lule laknën, qepën, patatën e qështë tira. Si ka qenë punimi i tokave me tokët vetë, a keni pas vështërsi? Ka pas vështërsi, po qmimet jënë konë kështë të mira, tregju, dhe më thonë, ka kërku shumë prodhimin, për shqitje se kena pas problem asë njëherë si vjetë. Shmimi është konë i mirë, e ka kërku tregi shumë, se ka pas mungesë prodhimit, e kështu që na mirë e kena pas. Po, sa është kjo hapësira në sheshin Zerë Pajazitja përshtatshme, që me uafru klientët, me orë me pas shqitja? E përshtatshme është shumë, e falendrojmë komunën që ne ka mundësu këtë, do më thonë se ne i kemë piket prodhime ka pak i prodhujmë, edhe ta që në mësu dhe qytetarë që vim në këtë është do herë një herë një avë, vini morin, jënë të knaqën shumë mirë, thujnë, shumë ide që lume që ja kam bu mundësi me shqit të prodhimin, e kalujnë a mirë shumë. A e gjithën ata tregun para përimeve dhe pëmve që janë të ekspozuara në shqitore, pa në markete? Po e bujnë dalimin, se kur i morin ata dhe i prevojnë edhe din, thujnë, këtu kanë dalim tjetër, ato tjetër, se këtu janë të fresa, dhe më dhonë, vjeren, së kur djena i në pragadit për sëtë me ardë, edhe kur i shujnë ata e din, i brejnë shumë i kërkujnë. Dhe në sa ura kemi të hapur sot tregun? Tëri ura 6 është tregi, dhe më po, po, na fillojmë këtë pak maherët, dhim se shkoku i hime kumba këtë pak maherët, mësë më kanë të lovi edhe na i e komadhe, në shprazëm, vinë tezgat, i qesë të këtë dhe fillën shqitja. A të tre Osman, shumë faleminderit që ndave kohën me neve, di që tashmë veç edhe keni punë, nuk ju pengoj ma shumë, me faleminderit edhe njëherë. Faleminderit shumë edhe t'ju dhe kalim shumë. Të mbarë, faleminderit shumë. Kaltrina, ne me ka që përfrëndojmë për sot, dhe gjohemi edhe dhe tjera, ju përshëndesim bashkë me Meritonin. Faleminderit shumë Beatrisa për këtë lidhje të drejtë për drejtë, ndërsa tani, siç do të marr tjetër, kemi edhe rubrikën e përjavshme profesionet që na e sjell kolegja jon Sofia Avdyli, me të cilën tashmë veç jam duke ndarë këtë studion të mrekullueshëm.